Mos ja drejto gishtin diku nëse ti vetë i bën ato vepra. Edhe mos e akuzo dikan nëse ti vetë i pëlqen ato vepra. Sepse gjatë bisedave shpesh herë njerëzit tojnë u presh dunjaja. Po mirë, ti ku e ki venin në këtë mes? Edhe të pyetëm edhe mua, pse jo? A ke kontribu që të prishit këtë dunjan, këtë njërë pra? A ke qenë motiv ti për të keqen? A ke pajtu me të keqen? Se tha pejgamberi do të vjen koha që njerëzit e ngrejnë gishtin nga njerëzit. Kanë harru se ata vetë kanë shkatru popullin. Pra të dashur vëllezër, ndryshimi fillon prej neve. Është interesant një ajet në Kur'an. Allahu ka thonë inna Allahe një kriter. Inna Allahe la yughayyiru bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu se ndryshon gjendjen e popullit përderisa ata nuk e duan ndryshimin. Përderisa nuk e duam në ndryshimin, mos të prit që dikush na ndryshon. Andaj ndryshimi fillon për neve të dashur vëllezër. Edhe sa jemi gjallë në jetën e bote, e ki mundësinë me ndryshu. E pastaj me ndryshu në familje, me ndryshu në rreth. Dhe me dhanë modele më të mirë të mundshëm. Por ndryshe nëse ti s'ndryshon, unë s'ndryshoj dhe përkrahemi të keqen, ne do të turprohemi edhe në momentin